Me një lem të fundit nga GKKO, ku duket pra se kjo gjykat ka liruar ish kryebashkiakun e Durrësit, Vangjush Dakun. Për të mësuar më tepër detaje rreth kësaj seance, do të kem kolegun ton Fation Gjinaj. Fation, të përshëndes. Të përshëndes, Arnold. Ka patur dy procese në ngarkim dhe ndaj ish kryebashkiakut të Durrësit, Vangjush Daku. Dhe ndërkohë, njëri ka të bëjë me atë, por edhe zyrtar apo ish zyrtar të tjerë të bashkisë së qytetit bregdetar, ndërkohë që procesi tjetër kishte të bënte me kërkesën e ish kryebashkiakut për ndryshim të masës së sigurisë me pretendimin dhe argumentin se kanë tej kaluar afatet e paraburgimit. E në një kohë kur edhe vetë kjo strukturë mes GKKO-s dhe SPAK ka patur një lëvizje sa i takon edhe mënyrës se si duhej të paraqiti prokuroria speciale në gjykat lidhur me kërkesën e gjykimit të ish kryebashkiakut dhe ish zyrtarëve të tjerë. Ditën e sotme është marrë vendim nga tokat e zeza të GKKO-s për ndryshimin e masës së sigurisë së Vangjush Dakos nga arrest në burg ku qëndronte prej gati një viti, ai do të vijojë të qëndrojë në masën e arrestit të shtëpisë. Një vendim i tillë është marrë ditën e sotme vetëm para pak minutash nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke pranuar në këtë mënyrë edhe kërkesën e avokatëve të ish kryebashkiakut sa i takon argumentin që ata sollën për tejkalim të afateve të paraburgimit. Vangjush Daku do ta ndjek procesin ndaj tij nga arresti i shtëpisë, ndërkohë që disa prej ish zyrtarëve të tjerë vijojnë të qëndrojnë prapa hekurave në kuadër të hetimeve që ka kryer prokuroria e posaçme për dy raste të dyshuara korruptive dhe që konvenojnë me shpërdorimin e detyrës nga ana ish kryebashkiakut por edhe zyrtarëve të tjerë të bashkisë së qytetit bregdetar të Durrësit. Prokuroria e posaçme me 7 vjetor të vitit të kaluar mbylli hetimet për ish kryebashkiakun Vangjush Daku dhe dërgoi në GKKO kërkesën për nisjen e gjykimit me akuzën e shpërdorimit të detyrës në dy episode. I pari kishte bënte me procedura që ishin ndjekur për ndërtimin e një pallati të cilit ishin shtuar kate pa leje, ndërkohë që ishte abuzuar me kohezionin dhe sa i takon procedurave që ishin ndjekur për legalizimin e këtij pallati i cili u dëmtua nga tërmeti i nëntorit. Ndërkohë që çështja tjetër po për shpërdorim detyre ndaj të cilit u ngrit akuza ndaj Vangjush Dakos kishte bënte me projektin e promenadës vijës bregdetare të qytetit të Durrësit. Sa i takon çështjes së dytë, vetëm pak ditë më parë gjykata vendosi t'ia kthejë SPAK për t'i plotësuar hetimet në lidhje me këtë çështje për të vendosur përvijimin e procesit gjyqësor nëse do të ketë një të tillë në kushtet kur nuk do të ketë kërkesa të tjera të paraqitura që nga mbrojtja por edhe nga SPAK. E në kohën kur çështja e promenadës, projektit të saj u kthye për plotësim hetimesh me argumentin se ishin gjetur disa pasaktësi në gjetjet e morë të prokurorisë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Mbrojtja e Dakos ishte drejtuar gjykatës për sa i takon afateve të paraburgimit, veprat penale që i atribuohen, ajo është përdorimi të detyrës në dy episode dhe duke përdorur argumente ligjore për të kalim të afateve, gjë e cila u pranua ditën e sotme nga tokat e zeza të gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Vangjush Daku u mori pandehur së bashku me disa zyrtar të tjerë të bashkisë së Durrësit, apo ish zyrtar në kohën kur ai ka drejtuar këtë bashki, ishte mes personave ndaj të cilëve u caktua masë sigurie përveç ish kryebashkiakut Adhurim Qehajaj, me detyrë ish drejtori i drejtorisë së planifikimit të kontrollit dhe zhvillimit të territorit në bashkinë e Durrësit, Fiqiri Farruku, administrator i subjektit të përfshirë në garën e tenderit në fjalë, Ermal Lama me detyrë specialist në detyrën e planifikimit, kontrollit dhe zhvillimit të territorit në bashkinë e Durrësit, Fatmire Jupi, specialist, Adrian Bulku, inxhinier topograf i licencuar, Firzilet Hajdëri, i cili ishte gjithashtu mes personave të ndaj të cilëve u caktua masë sigurie, Adnan Toçila, Diana Dedja, Bashkim Salilari dhe Hanzareka është lista e 11 personave ndaj të cilëve SPAK ishte ngritur akuza, ndërkohë që për Vangjush Dakun ishte ngritur e njëjta akuzë për dy episode. I pari kishte bënte me ndërtimin dhe lejen e një pallati disa katësh, disa katë të cilit ishin ndërtuar pa leje dhe në shkelje të procedurave për katës nga institucioni i bashkisë së Durrësit, ndërkohë që çështja tjetër kishte bënte me një projekt disa milion lekësh i vijës bregdetare të Durrësit ku faktua sipas prokurorisë speciale, por që në gjykatë
u parashtrua argumenti se kishte patur mangësi në hetim, sa i takon projekti zhvillimor të ashtu quajturës promenada bregdetare në qytetin e Durrësit. Van Gjushdako do të shkoj nga dita e sotme në shtëpi, ku do të qëndrojë në arrest shtëpie, deri në një vendim të dytë të institucioneve të drejtësisë, ndërkohë që pritet të ketë zhvillime sa i takon edhe pretendimit apo qëndrimit që do të mbajë prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku është ende herët për të patur një qëndrim aktualisht të saj lidhur me vendimin e gjykatës marrë ditën e sotme. Ndërkohë që seanca e rradhës për zotin Dako pritet të mbahet në 18 mars në orën 13, siç bëhet me dije, Fatjon. Do të ketë, në fakt, Arnold ditën e sotme pati një shtyrje të seancës ndaj Van Gjushdakos dhe personave të tjerë të akuzuar në lidhje me dy çështjet që i trajtuam më sipër. Në shtyrë me datën 18 mars ora 13, shkak për shtyrjen u bë mungesa e akt ekspertimi topografik që kishte urdhëruar gjykata për prokurorin kundër korrupsionit dhe krimit organizuar lidhur me projektin e promenadës ose njohur ndryshe si projekti zhvillimor dhe mirëmbajtës i vijës bregdetare të qytetit të Durrësit, i cili është bërë shkak për shtyrjen e dy seancave dhe për pengimin e nisjes së gjykimit të kësaj dosje me zyrtarë që akuzohen mes të tjerave edhe për shpërdorim detyre. Seanca e radhës lidhur me këtë çështje dhe mbi argumenta që do sjellë spak në gjykatë do të jetë në 18 mars në orën 13. Ky detaj, pra mungesa e akt ekspertimi topografik që kishte urdhëruar gjykata nga ana e SPAK për ta paraqitur ditën e sotme, u bë shkas për shtyrjen e seancës, për të shtyrë në një datë tjetër, ndërkohë që në një seancë paralele, vetëm në harkun kohor të pak kohëve, u vendos edhe pranimi i kërkesës së mbrojtjes së Van Gjushdakos për të zbutur masën e sigurisë nga arrest në burg në arrest shtëpie. Fatjo, ndërkohë ditën e sotme pritet që zhvillohet edhe një tjetër seancë për liderin e opozitës, Sali Berisha. Çfarë kanë kërkuar avokatët e zotit Berisha dhe kur pritet të nisë ajo? Vetëm pak minuta më parë, teksa ne sapo kishim hyrë në këtë raportim të drejtë për drejtë, kam bërritur njëri prej avokatëve të liderit të opozitës, Sali Berisha, Genc Gjokutaj, i cili për rreth 20 minuta, pra në rreth orës 15:00, pritet të nisë një seancë gjyqësore në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar lidhur me një kërkesë të bërë nga avokatët e liderit të opozitës. Në këtë seancë do të drejtohet nga Irena Gjoka, një gjyqtare që sipas mbrojtës por edhe vetë liderit të opozitës ka patur konflikt interesi me çështjen dhe pikërisht pritet të kemi edhe një seancë të shoqëruar me debate gjyqësore, duke qenë se mbrojtja ka paralajmëruar dhe me shumë gjas do të shpalos disa argumenta të forta me të cilat do të kërkohet edhe përjashtimi i gjyqtares Gjoka për disa fakte në fakt që janë artikuluar edhe publikisht, por që pritet të përforcohen edhe ditën e sotme në gjykatë. Ka të bëjë me një vendim gjykate në fund të një vendim dijes të Këshillit Lartë Drejtësisë që në krye të cilit në atë kohë ishte presidenti i Republikës Sali Berisha për largimin e Irena Gjokës nga detyra, por ka edhe një çështje tjetër që pritet të zbërthehet ditën e sotme, po japim indicit e para që ka të bëjë me një vendim të disa viteve më parë të një shteti fqin ndaj gjyqtares Gjoka, me të cilin pritet të përballen edhe tokat e zeza ditën e sotme lidhur me seancën që do të zhvillohet dhe nis të zhvillohet në orën 15:00. O seanca ka për objekt kërkesën e avokatëve të liderit të opozitës Sali Berisha, përkatësisht Genc Gjokutaj dhe Sokol Mëngjezi, për revokimin e masës së sigurisë, pra ndryshimin e masës që është vendosur në fund të vitit të kaluar, ajo e arrestit në shtëpi, shoqëruar dhe me masa shtrënguese dhe detyruese si moslejimi i komunikimit me persona të pa autorizuar. Ky revokim dhe kjo kërkesë për revokim vjen nga ana e avokatëve mbi një ekspertizë të re që është bërë privatisht nga mbrojtja e liderit të opozitës, sa i takon akuzave që kanë ngritur prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ndaj tij dhe që hedh poshtë pretendimet e dy prokurorëve të SPAK sipas avokatëve të zotit Berisha, që kanë të bëjnë me hetimet që janë kryer për ish klubin
Partizani. Ndërkohë që ditën e sotme, përveç parashtrimit të kërkesës dhe shqyrtimit të saj nga gjyqtarja Irena Gjoka, kjo fundit pritet të përballet edhe me argumente që të paraqes mbrojtja e liderit të opozitës Berisha, sa i takon dy pretendimeve të forta që tashmë janë evidentuar prej tyre. I pari ka të bëjë me shkarkimin e Irena Gjokës në fund të viteve 90 si gjyqtare me firmë dhe vendim të ish presidentit të kohës Sali Berisha, si pas mbrojtës përbën konflikt interesi edhe një anshmëri në proces, por edhe një çështje tjetër që pritet të hapet ditën e sotme, sa i takon një vendimi të një vendi fshin ndaj pikërisht të njëjtës gjyqtare që drejton seancën. Mirë, Vadeon, të falenderoj për gjitha informacionet. Faleminderit juve. Ishim me Fatjon Gjinaj nga GKK, aty ku është liruar pra ish kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako, dhe kjo gjykat ka marrë vendimin që Dako të shkojnë në arrest shtëpie. Ndërkohë, ish kryetari i bashkisë së Durrësit Vangjush Dako është i pandehur për shpërdorim detyre në dy raste në lidhje me një pallat që u dëmtua nga tërmeti i 26 nëntori 2019, si dhe për projektin e promenadës. Ndërkohë, menjëherë në ora 15 do të jetë edhe gjyqi për liderin e opozitës, ku palëmbrojtës avokatët kanë kërkuar ndryshimin e masës për kryetarin e opozitës të dalë nga arresti shtëpiak, por po ashtu edhe nga ajo që raportoi gazetari Fatjon Gjinaj edhe për përjashtimin e gjyqtare Irena Gjoka, e cila është në konflikt të hapur interesi për të gjykuar këtë çështje.